No, e di që e këtë lidhje, se që e bon aso, nuk kam qef me të mërzit apo me të bo me qaj, po thjesht du me të regu që përmes e videos sa du. Sot shumë të doja që t'isha aty, të ngrej në doli, të përqafoja, dëroja shumë putje, por kjo situatë e krijuar në gjithë botën na bani që ato që kishim planifiku të mos realizonim. Mirë po, ja, për mes se lidhje duhet të ndjesh ofër, erva tani në shpinë tonë dënon. Edhe, je gjithë shka për mu. E më Blerin, Gjithë shka. na mërzite me këtë lidhë direkte, sa ishëm të lumtur që po ja bën këtë surprizë, po na emocionove shumë. Por shpresoj që nana të festojë edhe shumë tjera edhe gjitha nana t'i kemi me shëndet dhe ta kalojmë këtë situatë. Po, gjithçka ajo e jona, gjithçka që ka fillu gjithçka brenda trupit nanës, brenda shpirtit, brenda zemrës saj. Edhe nuk mendoj se është dikush tjetër që duhet që i detyrohemi më shumë se sa një nane. Kështu që me pak fjalë, me shumë dashuri sot nga zemrëja uroj nanës ditëlindjen. Edhe e paqja gjithmonë pranë. Sigurisht fizikisht nuk më mundem e pas gjithmonë pranë, po gjithmonë është në zemrën tem, gjithmonë është në mendimet e mia. Ja urojmë Zotë edhe është Lena, tregu shukrije. emrin, ta përshëndesim. Është shukrije, Zonja gjithë Shukrije, trajtës u më bëpsh t'i. 100. Faleminderit. Edhe dash Zoti ta ke shëndet familjen e lumë ti për vajzat që ke. Definitivisht, Zonja Shukrije, urime. U faleminderit. Lerona Vistarun e di se gjithmonë thonë se engjujt janë jetojnë në qiell. Po, asesi nuk pajtona me këto se engjujt janë tokë. Një për tyra është e një, është nona jenë. Nona juj, nona gjithkujt. Prindi gjithkujt, baba, gjithkush. Tjetën?